Në vendin e tretë, duke humbur betejën për balle, iglesishte Romeo Veshaj, e papritur për një pjesë të fansave, por edhe për vetë Romeo, i cili njëjtë si meritoni, pasi mori çekun me çmimin prej 10.000 euro si finalist, vendose ta braktiste studion, dhe me njerë shumë pranë ambjenteve të Top Channel, në një ambjent tjetër të krijuar vetëm për Romeo nga Donaldi, u shfaq momenti kur Romeo jo vetëm largohet pa Heidin, por revolton një pjesë të fansave të çiftit pasi shihet në shoqërinë e Semi Jaupaj. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.